pjesat të freskojnë pak orët e mesditës, të cilat vlerat në të cilat Republika do të jetë, Republika e Kosovës do të jenë në fakt vlera shumë të larta termike. Mirë, Akil, në ndërkohë, vazhdon kjo vala e të nxehtë siç e the të qëndroj edhe normalisht në vendet tona, pak a shumë ka filluar që shkaktoj edhe dëme nga zjarrja, do të jenë koma më të larta dhe më dëmshme këto temperatura? Në fakt, temperaturat e ajrit kanë qenë problematike përsa i përket zjarreve, pasi kanë sjellë prezencë të thatësirës, por po ashtu një problematik tjetër është edhe parametri i erës, ku shpesh herë ka qenë i ndryshueshëm dhe herë pas here gjatë orëve të mesditës është fuqizuar, duke mos ndihmuar në shuarjen e zjarreve, po ashtu mos prezenca e rreshjeve të shiut ka bërë që edhe këto zjarre të vijojnë të jenë vatra të rrezikuara për jo vetëm për zonat pyjore, por po ashtu herë pas here edhe për fruta kulturën. Por jo vetëm në Republika e Kosovës, në fakt, në këtë është do të ketë prezencë të temperaturave të larta, por po ashtu dhe Maqedonia e Veriut gjatë kësaj jave, edhe pse do të ketë një rënje të vlerave termike, pritet që sërish të mbeten të larta, duke bërë që të luhate në vlerat 37-38 gradë Celsius, vlerat maksimale, përsa e përket kushteve të motit, do të mbetet kryesisht në prezencën e thjellimeve dhe vranësirave të pakta deri ditën e mërkurë, ku më pas pritet që këto vranësira të bëhen më të shpeshta në Maqedoninë e Veriut, duke sjellë kështu dhe rrebeshje afat shkurtra shiu. Në pothuajse të njëjtat kushte vijon të mbetet edhe territori shqiptar, ku deri ditën e mërkurë do të jemi në prezencë të thjellimeve në zonat bregëtare dhe të urta, ndërsa në zonat malore vranësira do të jenë më të shpeshta, duke krijuar kështu dhe mundësira për rrebeshje të izoluara shiu, e njëjta është ajo që edhe në territorin shqiptar i bën më të dukshme këto vranësira, të cilat do të sjellin edhe rrebeshje, do të sjellin rrebeshje afatshkurtra shiu. E kuptoj. Për sa i përket vlerave termike, po ashtu dhe territori shqiptar do të ketë një freskim të vlerave maksimale, por që sërish edhe për vendin tonë mbeten të larta, pasi vlera 36-37 gradë Celsius për muaj në gusht janë relativisht të larta. Mirë, Akil, falenderoj shumë për gjitha këto informacione. Nëse nuk keni diçka për më shtu, ne ju falenderojmë shumë dhe ju përshëndesim. Falenderit, dhe unë ju përshëndes. Mirë, pafshim. Një ditë të mbarë për ty, Akil, si që pam dhe mësuam, nuk në ikin këto temperaturat e ndjekta dhe do t'i kemi shëgjëruese edhe për këto ditë gushti kuptohet. Mirë, pranverë, si thua, që kom tani me sërën e parë përsa. Pa tjetër, Ardi, do vazhdojmë me një material cilin e ka përgatit Blerina, e cila ka qenë një fshat antik të Kosovës, ku gjendet burimi ujë qërus të mbretreshës Jerin.